Ashtu si ish bosi baseve Ervis Martina e momentin e fundit u pa i shoqëruar nga punonjësi policisë jeton lame, aktualisht i arrestuar, edhe oficeri Reneas Altin Morina i arrestuar me mbi 113.000 euro në makinën Audi, ka shoqëruar një person po nga ky klan. Burime për Report TV tregojnë që Morina 8 ditë më parë është parë në shoqërinë e një të afërmit të Ervis Martinajt, të cilin dyshohet se kishte marrë në mbrojtje nga kundërshtarët. Ky informacion rrethanor mund të ndihmojë hetuesit për të ndërtuar një skem më të thelluar të ngjarjeve të ditëve të fundit, ku përfshihet edhe masakra në Don Bosco, një grua e vrarë dhe 5 të plagosur. Përveç kësaj, detajet e tjera po dalin pas arrestimit të Morinës, me jo pak karrierë në polici, i shef komisariatin në Ballsh, zyrtar në SHÇB-a dhe në agjencinë mbikëqyrjes policore. Thuhet se 2 orë para arrestimit, 2 ditë pas atentatit në Don Bosco, 43 vjeçari dorzoi në Elbasan tek persona të skeduar një shumë parash. Në kthim pak minuta përpara se operacionalia ta ndalonte në makinën e tij, u kontaktua prania një zyrtari, identiteti të cilit nuk bëhet publik. Janë ngritur pikpyetje pse Morina nuk u bllokua në këtë moment, por u kap tek kodra e diellit. Nga sa kuptohet, oficeri Reneas ka qenë në vëzhgim për një kohë të gjatë, dyshime për lidhje me grupet e drogës në Tiranë, Shkodër dhe Elbasan. Është një tjetër informacion që po analizohet tek shërbimet e posaçme. Në një nga këto informacione, Altin Morina del në lidhje edhe me Krishni Kalilajn, arrestuar në korrik të vitit 2021 dhe që operonte në zonën e Aliasit në Tiranë, ku shiste 3500 lek një dozë kokainë. I arrestuar më herët për arsenal armësh dhe droge. Në këtë rast dyshohet për fshehje provash, duke thënë se kokaina në shtëpinë e Halilajt ishte miell buke.